Me ishte Zoti, do desha të lexoj diçka nga fjala e Perëndisë, vëllezër. Jemi në Ungjilli sipas Gjonit. Është kapitulli 12 dhe po lexoj nga vargu 44. Ungjilli sipas Gjonit, 125 faqja, kapitulli 12, vargu 44. Le ta shohim me vëmendje, vëllezër, halleluja, fjalën që Zoti do të na jap sot. Pastaj Jezusi thiri dhe tha: kush beson në mua, nuk beson në mua, por në atë që më ka dërguar. Dhe kush më sheh mua, sheh atë që më ka dërguar. Unë kam ardhur si drita për botën, që kushdo që beson në mua të mos mbetet në errësirë. Dhe nëse ndokush i dëgjon fjalët e mia dhe nuk beson, unë nuk e gjykoj, sepse unë nuk kam ardhur ta gjykoj botën, por ta shpëtoj botën. Kush më hedh poshtë dhe nuk pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon? Fjala që kam shpallur do të jetë ajo që do ta gjykoj në ditën e fundit. Sepse unë nuk kam folur nga vetja ime, por Ati vetëm më ka dërguar dhe më ka urdhëruar që duhet të them e të shpall. Dhe unë di se urdhërimi i tij është jeta e përjetshme. Gjërat pra që them unë, i them ashtu siç mi ka thënë Ati. Amin. Jezus Krishti erdhi, u çfaq, motra dhe vëllezër, aleluja, në popullin e tij. Në popullin që Perëndia e zgjodhi, një popull që udhëhiqej nga ligjet e Perëndisë, jo nga ligjet që kishte bota që i rrethonte. Perëndia ju dha ligje që të mësoheshin, motra dhe vëllezër, aleluja, të ecnin në një rrugë tjetër. Të ecnin në një rrugë që Perëndia desh për popullin e vet. Dhe ligji që ju dha Perëndia, motra dhe vëllezër, aleluja, e çonte të gjithë popullin tek Jezus Krishti. Njëkohësisht, motra dhe vëllezër, aleluja, gjithë profecitë që bëheshin e bënin që populli të kishte shpresën e madhe, motra dhe vëllezër, në shpëtimtari. Që do të vinte, motra dhe vëllezër, aleluja, shpëtimtari. Dhe e shohim në Gjoni, në profeti i fundit, thot, motra dhe vëllezër, aleluja, që kur sheh Jezus Krishtin, do të ja qenjë që heq mëkatin e botës. Dhe nëse hiqet mëkati, motra dhe vëllezër, aleluja, ai njeri ka jetën. Dhe vetëm nëpërmjet Jezus Krishtit, motra dhe vëllezër, aleluja, njeriu gjen jetën. Pa ligje, motra dhe vëllezër, aleluja, kjo botë është në errësirë sepse nuk di ku shkon. Ligjet janë vënë, motra dhe vëllezër, popullit të zgjedhur të Perëndisë, për të kuptuar rrugën se ku shkon. Për të parë atë shpresën, motra dhe vëllezër, aleluja, që ai ka në zemrën e vet. Një popull i veçantë. I veçantë, kush e bënte, motra dhe vëllezër, aleluja? Ishin njerëz të ndryshëm? Jo, motra dhe vëllezër. Ligji e bënte popull të veçantë. Dashuria që kishte për ta vënë në praktikë ligjin e Perëndisë ishte i veçantë, motra dhe vëllezër, aleluja. Kjo e bënte krejt të ndryshëm nga bota përjashtë. Dhe Zoti i mësoi në fillim ligjin, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe pas ligjit, me ardhjen e Jezus Krishtit,
pasi u ritën motra dhe vlezër, aleluja, në këtë liq, e falenderojmë Perëndinë, i solli në liri. E falenderojmë Perëndinë. Çdo njeri që beson tek Jezus Krishti, bëhet një krijesë e re, i lirë. Ishim sklever të mëkatit, motra dhe vlezër, aleluja, dhe pasi u hoq mëkati nga ne, nëpërmjet Jezus Krishtit, kur pranuam Jezus Krishtin, u bëmë njerëz të lirë. Apostulli Paul thotë, çdo gjë më lejohet. Por tani që kam njohur Jezus Krishtin, di të zgjedh. Jam i lirë që të zgjedh çfarë dua unë. Kur isha sklav, nuk mundesha, motra, aleluja, të zgjidhnja, por isha i detyruar të bënja çfarë më thoshin. Kush? Mëkati. Është shumë e rëndësishme që njeriu, motra dhe vlezër, ta shikojë veten nëse është i lidhur apo është i lirë. Pse them është e rëndësishme, motra dhe vlezër, aleluja? Sepse Zoti na mëson që çdo gjë që ne duhet ta bëjmë në liri, me dashuri. Nëse deri dje ligji, motra dhe vlezër, na urdhëronte që ta zbatonim me hir ose me pa hir, sot Jezus Krishti na thret, motra dhe vlezër, çdo gjë që ta bëni me dashuri, thotë. Nuk ka vlerë, motra dhe vlezër, aleluja, nëse ti e zbaton fjalën e Perëndisë në trusni, i detyruar. Nuk vlen, thot, motra dhe vlezër, aleluja. Sikur gjithë pasurinë tënde, thot, ta ndanje botës të varfërve, thot, dhe trupin tënd ta jep të digjej për veprën. Nëse nuk e bën një me dashuri, nuk do të vlente. Sa e rëndësishme është, vlezër, aleluja, që çdo gjë që ti bën në jetën tënde, motra dhe vlezër, aleluja, për fjalën e Perëndisë, ta bësh me dashuri. Vetëm kjo na vlen, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse ne duhet të shohim një dashuri hynore. Dhe ku është ndryshimi midis një dashurie hynore, motra dhe vlezër, dhe një dashurie tjetër? Ka shumë dashuri në këtë botë. Por dashuria hynore, motra dhe vlezër, aleluja, është flijim. Nuk merr, e dua sepse kam interes, e dua sepse do më jap këtë, e respektoj, e dua. Nuk është kjo dashuria hynore. Dashuria hynore, motra dhe vlezër, është flijim. Dhe Perëndia thotë, e deshi kaq e shumë botën sa dha të birin. Flijim, motra dhe vlezër, aleluja, që njeriu të shpëtohet. Është flijim dashuria hynore. Dhe ne Zoti na thret në një dashuri hynore, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk e duam Jezus Krishtin, motra dhe vlezër, aleluja, që të vëmë në parajsë. Është interes. E dua Jezus Krishtin sepse më deshi ai i pari. U flijua për mua. Dhe unë për këtë dashuri do të flijohem, motra dhe vlezër, aleluja. Do ta jap veten time, thot fjala e Perëndisë. Ai që do ta humbasë jetën e vet për mua, do ta shpëtojë. Flijoj veten time për këtë dashuri që ishte e para, erdhi në mua, në jetën time, është dashuri pa interes. Kjo lloj dashurie më jep jetën e përjetshme, sepse për këtë flijoj. Për këtë dashuri, nga që kam rënë në dashuri me Zotin tim, flijoj, motra dhe vlezër, aleluja.
Është tjetër dashuri. Nuk ka lidhje me dashuritë e tjera, dashuri në punë. Dashuri njeriu që vete në punë, do punën. Ka dashuri të ndryshme, motra, dua makinën. Por nuk krahasohet me dashurinë e Perëndisë që është flijim. Dhe në këtë dashuri jemi të thirrur që të gjithë. E falenderojmë Perëndin. Dhe Jezusi thiri dhe tha të gjithëve që dëgjonin, motra dhe vëllezër, që të arrinin të kuptonin. Kush beson në mua, nuk beson në mua, por në atë që më ka dërguar. Nuk thot fjala, motra dhe vëllezër, kaq shumë e deshte Jezu Krishti botën. Fjala thot kaq shumë e desh Perëndia botën. Ai që e krijoi, motra dhe vëllezër, aleluja, lavdi emrit të shenjtë. Dhe ai më dërgoi mua, thot Jezus Krishti, që të bëhet vullneti i tij në mua. Kush beson në mua, në atë çka dëgjon, motra dhe vëllezër, që sheh, që vepron, nuk beson në mua, thot, por beson në atë që më ka dërguar. Kjo vjen nga dashuria e Perëndisë. Edhe në lutjet që na mëson, motra dhe vëllezër, Jezus Krishti thot, kur të luteni, do të luteni Ati im që je në qiell. Sepse nëpërmjet Jezus Krishtit ne kemi njohur dashurinë e Atit tonë. Ai që drejton çdo gjë, motra dhe vëllezër, aleluja. Të kam njohur që në barkë të menës. Na njeh, motra dhe vëllezër, falenderojmë Perëndin Zoti. Di rrugën tonë, di fundin tonë, motra dhe vëllezër, aleluja. Prandaj Zoti thotë, ai që beson në mua, nuk beson në mua. Unë kam ardhur që njerëzit të besojnë, motra dhe vëllezër, atë që më ka dërguar. Dhe kush më sheh mua, sheh vërtet Atin, motra dhe vëllezër, sheh Perëndin. Ai që beson në mua, beson në Perëndin. Ai që më sheh mua, sheh Perëndin. Pse, motra dhe vëllezër? Sepse unë çdo gjë që bëj, e bëj sipas urdhërimit të Atit tim. Nëpërmjet meje, ju shihni Perëndin. Dhe thot, unë kam ardhur si drita për botën, që kushdo që beson në mua, të mos mbetet në errësirë. Unë kam ardhur si dritë. Sa e rëndësishme, motra dhe vëllezër, është drita? Sa e rëndësishme është, motra dhe vëllezër, dita? Kështu kam ardhur unë, thot Jezus Krishti, si drita për botën. Bota është në errësirë, dërgjet, motra dhe vëllezër, në errësirë. Dhe unë kam ardhur nga Perëndia si drita, që kjo botë të ndriçohet, motra dhe vëllezër, aleluja. Të shoh dritën. Kur sheh dritën, motra dhe vëllezër, aleluja, njeriu ndihet i sigurt. Di ku shkon, di ku shkel. Kjo është drita. E bën njeriu, motra dhe vëllezër, të sigurt në jetën e vet. Për këtë kam ardhur unë, thot Jezus Krishti, si drita për botën që është në errësirë. Jemi thirrur, motra dhe vëllezër, aleluja, nga Perëndia, e njohëm atë, këtë flijim të Perëndisë, dhe na thot, ju tani jeni drita në këtë botë. Kush ndriçon në ne, motra dhe vëllezër, aleluja? Ashtu siç Jezus Krishti?
Shumica e njerëzve Jezus Krishtin thoshin një biri Jozefit. Nuk e jeni si drita e botës, motra dhe vlezër, aleluja. Por mos besoni në ato, thotë që them, thotë ato që bëj, thotë Zoti. Të paktën për ato që shihni, nuk mund të besoni, motra dhe vlezër, aleluja. 5.000 bura ëngrën, motra dhe vlezër, aleluja. Falenderojmë Perëndinë me 2 bukë dhe 3 peshq. Mrekulli panë, motra dhe vlezër, njerëzit, dhe nuk mund të shihnin kush ishte Jezus Krishti. Për çfarë erdhi? Erdhi pikërisht që të shohin, motra dhe vlezër, aleluja, dritën e botës. Të shohin jetën, motra dhe vlezër, aleluja. Ai që beson në mua të mos mbetet në errësirë, thot. Ky është qëllimi, motra dhe vlezër, aleluja. Ai që beson në Jezus Krishti, të mos jetë në padije, të mos jetë në errësirë, sepse kjo dritë vërtet do ta çojë në një rrugë, motra dhe vlezër, që s'mund të humbë. Errësira nuk të çon në rrugën e dur, ecën njeriu dhe nuk di ku shkon. E gjithë bota dërgjet, motra dhe vlezër, në këtë errësirë sot. Nuk di ku shkon, çfarë po ndodh, çfarë po bëhet. Vetëm në dritën e Perëndisë, në Jezus Krishtin, motra dhe vlezër, aleluja, njeriu sheh. Ka zgjedhur rrugën e vërtetë, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Dhe nëse ndokush i dëgjon fjalët e mia dhe nuk beson, unë nuk e gjykoj. Kjo është liria, motra dhe vlezër, aleluja. Unë nuk mund të gjykoj, thot atë njeri, nëse dëshiron të më ndjekësh, thot Zoti. Asnjë gjë nuk bëhet, motra dhe vlezër, i detyruar, se mbetesh sklav. Prandaj thamë, çdo gjë që ta bëni, duhet ta bëni me dashuri. Kjo vlen. Jo i detyruar, motra dhe vlezër, kjo është kotësi. Asgjë nuk merr. Unë nuk mund ta gjykoj, thot, nëse nuk beson në mua. Nëse nuk shpreson në mua. Sepse unë nuk kam ardhur ta gjykoj botën, por ta shpëtoj botën. Duhet bësh këta, duhet bësh këta, duhet bësh këta. Ligj, motra dhe vlezër, aleluja. Fe. Zoti nuk na flet këtu për një fe, motra dhe vlezër, aleluja. Por na flet për një liri në Krishtin Jezus. Shkoni sa e madhe është, motra dhe vlezër, aleluja. Po s'ka ligje, çdo fjalë e Perëndisë është ligj, motra dhe vlezër, aleluja, për atë që ka dashuri. Por ky ligj për të është dashuri, e bën me dashuri, motra dhe vlezër. Ky është ndryshimi. Nuk është i lirë të bëj çfarë të doje, por është i lirë të zgjedhë, motra dhe vlezër, atë që i intereson ta bëj. Nuk zgjidhnim dot, sepse mëkati nuk na lejonte, motra dhe vlezër, aleluja. Këtë vepër bëri Perëndia në shpirtin e çdo njeri. Na hoqi mëkatin dhe tha, tani je i lirë të zgjedhësh. Unë nuk erdha ta gjykoj botën. Por varet vendimi ynë, motra dhe vlezër, si do ecë. Mu dha mundësia mua se si të ecë. Gjykimi do të vijë ora, motra dhe vlezër, aleluja, që unë për vendimet e mia do të gjykohem. Kam marrë një vendim të drejtë, kam marrë një vendim të gabuar. Për çfarë do lloj vendimi që unë kam marrë, do marrë atë që meritoj. Sot unë nuk kam ardhur ta gjykoj,
botën. Sot është ora që çdo njeri që beson, që shikon, motra dhe vëllezër, aleluja, që shpreson në Jezus Krishti, ta pranojë, motra dhe vëllezër. Zot, dhe unë dua, Zot, unë jam mëkatar, Zot. Sot është ora. Në kohën e Noes, motra dhe vëllezër, ky ishte predikimi i Noes, një njeri i drejtë, motra dhe vëllezër. Sepse dëgjoi dhe vuri në praktikë fjalën që i dha Perëndia, të gjithë njerëzit e gjykonin, motra dhe vëllezër, aleluja. Të gjithë njerëzit flisnin. Kurse ai, motra dhe vëllezër, me familjen e tij, i qëndruan besnik fjalës të Perëndisë. Nuk e bën të imponuar, motra dhe vëllezër, aleluja, e falenderojmë Perëndin, por besonin në atë që kishin dëgjuar. Prandaj fillon, kush beson në mua. E bënin me dashuri, motra dhe vëllezër, aleluja. Në drejtim të kundërt me gjithë botën që i rrethonte. Nuk na jepen këto shembuj, motra dhe vëllezër, aleluja, për të ditur një histori. Por na jepen këto shembuj në fjalën e Perëndisë për përsosjen e të zgjedhurve të Perëndisë. Për të patur paqe dhe gëzim në zemrat tona, sepse shohim dhe kuptojmë si vepron Zoti. Kë Zot, motra dhe vëllezër, besojmë. E falenderojmë Perëndin. Dhe të gjithë e dimë fatin, motra dhe vëllezër, të gjithë atyre që nuk besuan. Dhe fatin e atij që besoi. Dhe shumë pak ishin vetëm 8 veta, thot. Ata që shpëtuan. Do të jenë shumë ata që do të shpëtohen? E pyetën Jezus Krishtin. Zoti tha, përpiquni që të hyni nëpërmjet derës së ngushtë. Që do të thotë, motra dhe vëllezër, aleluja, në fjalën e Perëndisë, përpiqu që të ecësh nëpërmjet kësaj dere. Jo ta zgjerojmë. Jo ta zgjerojmë, motra dhe vëllezër, por nëpërmjet kësaj dere, sipas fjalës të Perëndisë, të mund të hyjmë, motra dhe vëllezër, aleluja. Sepse e gjerë është rruga, thot vëllezër, por të çon në humbje. Dhe shumë janë ata që e gjejnë. E ngushtë, motra dhe vëllezër, është rruga, thot. Por të çon në jetë të përjetshme. E pak janë ata që e gjejnë. Sepse unë nuk kam ardhur të gjykoj botën, por ta shpëtoj botën. Kush më hedh poshtë dhe nuk i pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon. Fjala që kam shpallur do të jetë ajo që do ta gjykojë në ditën e fundit. Unë ju kam thënë, dhe është vendimi juaj të merrni vendim. Do ta dëgjojmë, do ta zbatojmë, fjalën e Perëndisë do ta besojmë, fjalën e Perëndisë apo jo. Kjo është zgjedhja, motra dhe vëllezër, aleluja. Nëse kemi bërë një zgjedhje të pëlqyer në sytë e Perëndisë, ky është vullneti i Perëndisë. Por na ka lënë të lirë, vëllezër, aleluja. Zgjidh. Unë zgjodha rrugën e ngushtë, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe fitova jetën e përjetshme. Kjo është zgjedhja ime. Është i lirë njeriu të zgjedhë. Jo, unë nuk e zgjedh këtë rrugë. Nuk po të gjykoj, thot Zoti. Je i lirë të zgjedhësh. Dhe në bazë të zgjedhjes tënde të kësaj rruge, ti do marrësh atë që meriton. Ti vetë do marrësh, nuk do të gjykoj askush, motra dhe vëllezër. Vendimi që ti ke marrë, do të gjykojë. Zgjodha rrugën e gabuar.
Sepse unë nuk kam folur nga vetja. Edhe këtu ka të bëjë me besimin, vëllezër. Si ka të bëjë me besimin? Kjo që unë po flas, thot, nuk po flas unë nga vetja, sepse shumë në personin tim nuk kanë kuptuar, motra dhe vëllezër, kush jam. Nuk po flas unë. Shumica, motra dhe vëllezër, e turmave që e ndiqnin Jezus Krishtin, thoshin i biri Jozefit, zdruktari. Por, motra dhe vëllezër, aleluja, ata që dëgjonin për te, thoshin biri Davidit. Kush po kalon? Biri Jozefit, motra dhe vëllezër, aleluja, nga Nazareti. Dhe kur dëgjoi i verbri, motra dhe vëllezër, thiri biri Davidit, mëshirë, mëshiroma. Këtu është ndryshimi, motra dhe vëllezër, aleluja, i atij që besoi që Jezus Krishti, Jezusi, motra dhe vëllezër, nga Nazareti, është biri Davidit. E besoi, dhe çfarë bëri? U shpëtua. Qëndroi Jezus Krishti kur ai thiri. Çfarë dëshiron të bëj? Të shoh. Kam nevojë për çfarë? Për dritën. Unë jam drita, tha Zoti, që erdha për botën. Kush më kërkon, do të shoh. Nuk di ku ec. Nuk di çfarë bëhet. Zot, biri Davidit, mëshiromëm, ki mëshirë për mua. Gjendjen time. Dhe Zoti qëndroi. Dhe tha të shohësh, dua dhe unë. Për këtë kam ardhur. Që të jem dritë, motra dhe vëllezër, aleluja, për ata që më kërkojnë. Unë nuk kam folur nga vetja ime. Por ati vetë më ka dërguar dhe më ka urdhëruar që duhet të them me të shpallë. Asgjë nga ato që shihni nuk janë nga mua. Që të besoni në Perëndinë që më ka dërguar. Çdo gjë që shihni nuk jam unë. Që të marr lavdim, motra dhe vëllezër. Por është ati im që më ka dërguar, që më mëson, që më jep çfarë duhet të them, çfarë duhet të shpall. Ati duhet t'i besojmë, motra dhe vëllezër. Nëpërmjet Jezus Krishtit që Zoti dërgoi, Perëndia dërgoi për ne. Dhe unë e di se urdhërimi i tij është jeta e përjetshme. Urdhërimi i Perëndisë është jeta e përjetshme. Si e duam jetën e përjetshme? Nëpërmjet meje. Ai që beson në fjalën time, ai që qëndron në fjalën time, motra dhe vëllezër, dhe e beson atë, ka jetën e përjetshme. Jeta e përjetshme fillon kur unë besoj në Jezus Krishtin, motra dhe vëllezër, aleluja. Ai njeri ka jetën e përjetshme. Gjërat pra që them unë, i them ashtu siç mi ka thënë ati. Asnjë ndryshim, thot motra dhe vëllezër, aleluja, çdo gjë që shihni tek unë është si më ka urdhëruar ati. Po ne kemi traditën, po ne kemi ritet tona, po ne kemi besimin tonë që nuk janë kështu. Dhe me shenja dhe mrekulli të mëdha, vepronte, motra dhe vëllezër, Jezus Krishti për t'i bindur. Kjo s'ka ndodhur ndonjëherë. 40 vjet i lindur i verbër, kjo s'ka ndodhur ndonjëherë t'i vinë në sytë, motra dhe vëllezër. Kjo s'ka ndodhur ndonjëherë ta shohim të ecë bidet.
Kjo s'ka ndodhur motra dhe vlezër, aleluja. I vdekur prej 4 ditësh, i varosur, të dalë dhe të ngrihet nga vari, motra dhe vlezër, aleluja. Shenja dhe mrekulli të mëdha për të vërtetuar që unë jam dërguar që ju të besoni në mua. Zoti ta bekoj këtë fjalë, vlezër.